Vënia në jetë e protestit të fiskalizimit po penalizon subjekte tregtare që operojnë në vendin tonë, duke krijuar një sër problematikash, veçanërisht për biznesin e vogël që po shkel në një terren të panjohur. Në një intervistë për Adrianet, sipër Marsia Dursake, Valbona Sakollari, njëherë është edhe specialiste e fushës së ekonomisë, shpjegon pasojat e kësaj reforme që janë shndruar në kosto të shtuar dhe kohë të humbur për çdo kategori që operon në sektorin privat aktualisht. Procesi i fiskalizimit ka nisur me debatet më dha, me problemet më dha dhe në opinionin tim dhe në opinionin e ekspertëve të fushës, këto debate nuk janë shuar, por rrugës janë shtuar dhe disa problematikat të tjera aktuale. Përsa i përket në fakt nëse ishte momenti i duhur apo jo, ne vim pas periudhës tërmetit, vim pas pandemisë, por ajo çfarë unë vëre është që procesi është shtyr, tashmë është hera e dytë që shtyhet procesi, dhe nuk besoj në opinionin tim që ky proces shtyhet për të favorizuar biznesin, për ta bërë atë të përthith më mirë sistemin e ta kuptoj më mirë, se sa për paftësi të ideatorëve për të krijuar një sistem që funksionon. Besoj nuk ka munguar problematikat, të cilat janë të konkrete, janë të prekshme për biznesin. Cilat do të veçonit për tyre që ka krijuar ndoshta edhe konfuzion, ndoshta duke filluar që nga pjesa e stafit që duhet të jetë kualifikuar për të vazhduar më tej me ato çka me të vërtetë ka barr tashmë biznesin mbi supë. Që në hapin e parë, procesi i fiskalizimit presupozon një sistem real, në kohë reale të emetimit dhe fiskalizimit të faturave fiskale. Duhet themi që Shqipëria akoma nuk është në atë stadi digitalizimi, apo në atë stadi zhvillimi që në gjithë territorin e Shqipërisë të funksionojë në kohë reale ky sistem. Zonat urbane apo qendrat e qyteteve të mëdha mund të jenë të favorizuara në përdorimin e apo në aksesin ndaj internetit, ndërsa zonat periferike janë tërsisht të penalizuara. Dhe bizneset që ndodhen në këto zona periferike nuk bëjnë përjashtim. Pra fakti që është shtyrë afati i implementimit të sistemit ka të bëjë ndoshta më tepër me faktin që është e papregatitur logjistika e implementimit të sistemit sesa dhënia kohe bizneseve. Nga ana tjetër, një problem shumë i madh është edhe monitorimi i serverave qendror, ato që AKSHI monitoron për llogaritë të drejtorive rajonale tatimore. Këto servera jo rallëherë kanë pasur probleme, ngërçe duke ngadalësuar procesin dhe disa herë duke e dështuar procesin. Kjo është kohë e humbur për biznesin, është një ngërçë që nuk e lë as sistemin të shkojë përpara. Lidhur me kostot, të gjitha bizneset janë detyruar të përditësojnë dhe të fusin sisteme të reja informatike për çështjen e fiskalizimit. Biznesi vjen para pak vitesh u implementuan kasat fiskale që ishte një kosto e shtuar, ndërko ka një kosto shtesë edhe për përditësimin e këtyre kasave fiskale apo edhe, si që thash, sistemeve të reja informatike. Për biznesin e vogël, kostot shkojnë diku tek 140 euro, ndërsa biznesi i madh, për shkak të marrjes së një sistemi kontabël që është në përputhje me fiskalizimin, për shkak të marrjes së pajisjeve informatike, një kompjuter, printer, shkon diku tek 1200-1300 euro. Nga ana tjetër, ndjekja e procesit ka nevojë për njerëz të formuar. Pra, emetimi i një fature fiskale kërkon një person që të ketë dijeni, të marrë vesh nga informatika, të di si printohet, është ndryshe besoj për një biznes të vogël ta bëj faturën me dorë dhe ndryshe ta emetoj në mënyrë kompjuterike. Këto do jenë kostot shtuara, pra kërkimi një stafi më profesional është kosto për biznesin. Nga ana tjetër, problem të madh që ne kemi është që kemi mungesë të burimeve njerëzore. Pra, nuk po gjejmë persona të kualifikuar, jo, nuk po gjejmë persona të pa kualifikuar për punë normale dhe jo më të kualifikuar në këtë ikje masive që ka Shqipëria. Pra, le të themi që faktori kohë është penalizimi më i madh që biznesi ka në këtë proces. Kohë ndoshta edhe për të çuar në bankë për të çuar këtë faturë. Banka është një pikë e dhimbshme, le të themi, në këtë proces, sepse nuk di nëse është udhëzim apo një vendim
i organeve kompetente, nuk di nëse është udhëzimi bankës qëndrore apo iniciativë e bankave të nivelit të dytë, por aktualisht të kryesh një pagesë në bankë sot do të thotë shumë kohë, sepse janë të detyruar punonjësit e bankës të kalojnë faturat e fiskalizuara 1-1, nuk ta kalon dot në tot. Kjo do thotë që për pagesën e 10 faturave ti duhet kalosh 1 orë e gjysmë, 2 orë në bankë. Një person që rrin pas nga ana e biznesit për të bërë pagesat dhe nga banka krijohen rralla, stres i shtuar, vonesa e gjithçka tjetër. Përveç kohës, në shtimin e kostove, i referojmë edhe kontabilistëve të miratuar, të cilët ndjekin procesin apo ndjekin kontabilizimin e mbajtjen e llogarive të bizneseve të vogla. Normalisht një kontabilist i miratuar mund të ketë disa kompani të vogla. Tashmë e ka të pamundur, mendoj unë, të ndjekë çdo ditë në kohë reale emetimin e të gjitha faturave. O do të kërkoj shtesë të stafit dhe si rrëdhim kjo shtesë të stafit do të shkojë automatikisht në rritje të kostove të biznesit përsëri. Po nga ana tjetër, në qoftë se bëjmë një bilanc të bizneseve në Shqipëri, operon më shumë biznesi i vogël dhe i mesëm, apo jo? Si do ta perceptonit ju si ekspertë e fushës? Sa penalizohet ky biznes? Në të gjithë faktorat që përmendëm më parë, do me thënë që në koston e përditësimit të pajisjeve, në koston e pasjes e një personi të formuar pas, pa tjetër që kost, është një barë e shtuar për biznesin e vogël dhe të mesëm. Nga nga tjetër, barra mund tjetë dhe më afat gjatë. Qëtot kjo? Ose që nën kuptoj me këta? Fakti që emetohet fatura fiskale, do të thotë që në kohë reale ti duhet të pranosh si biznesi pritës, ose brënda 24 orëve duhet kesh dhënë pëlqimin apo mos pëlqimin tënë për pranimin e faturës. Heshtja meret si aprovim. Në fund të muajt, bizneset mund të përballen me fatura të cilat nuk u përkasin apo që padash janë bërë në mënyrë të gabuar me vlera më të shtuara, me produkte, pra, është normale që gabimi njerëzor ekziston në bërjen e faturës. Por, kur ky gabim ligjërohet, biznesit ndoshta do t'i duhet nëse pas nesër që të hapi një çështje gjyqësore për mos pranimin e faturës, do jenë kosto administrative të shtuara. Nga ana tjetër, a eliminon fiskalizimi atë që në fakt është thembra e akilit në Shqipëri dhe flasim pikërisht për evazionin fiskal? Kam përshtypjen që ky është një problem shumë dolent në Shqipëri, shumë i dhimbshëm. Fiskalizimi shton kontrollin e drejtorive tatimore ndaj biznesit, pra në një farmase shton formalizimin e biznesit në Shqipëri dhe kjo është një gjë pozitive në opinionin tim, rrit mënyrën e kontrollit dhe të kryqëzimit të faturave, por nuk eliminon evazionin fiskal, sepse monitorohen vetëm faturat që emetohen. Të gjitha këto vështirësi që ju përmendi, a mundet që të çojnë në mbyllje masive të bizneseve, apo do të shpëtojë biznesi nga, le të themi, falimentimi, do të mbijetojë? Personalisht nuk mendoj që kjo do të jetë një shkak thelbësor për falimentimin e bizneseve, nuk do të jetë. Falit të biznesi i vogël që ka pikërisht të qëta të përveç kostove dhe mos njohje, mos ditje, pra të gjitha së bashku. Mund të jetë një rrezik potencial. Aktualisht nuk e shoh. Pra, kosto do të jenë patjetër të shtuara, barra mbi biznesin do jetë e madhe, do jetë një faktor më tepër për ta penalizuar biznesin, padyshim që do të jetë, pra krahas me faktin që nuk gjendet forcë punëtore, krah punëtore, pra burimet njerëzore janë gjithmonë më të pakta. Shtuar dhe një pengesë tjetër, padyshim që biznesi po lufton fort për të qëndruar në këtë ambient kaq të egër.